Me zgjidhje e mirë, ju e dini fami të gjithë kërkesat tona që ne i kemi parashtruar, dërguar me letra zyrtare. Të gjithë vonë kërkesat janë më të shumë të nga ajo që pritet realisht, kështu që cilat do të ishte një zgjidhje mirë. Ne kemi tre pikat kryesore në të cilat kërkojmë që instancat vendore dhe qendrore të na ndihmojnë, është ulja e pragut të TVSH-s në shitje nga 20% në 6%, e cila do të ndihmonte pothuajse operatorët e transportit duke kontribuar në të ardhat e tyre dhe duke mbuluar ato kostet që të cilat janë papërballueshme deri tani, është heqja e aksizës, e cila është 37 lekë për litër, ose e fundi që ngelet është ajo taksa e qarkullimit, e famshme taksa e qarkullimit, e cila realisht nuk është vendosur për të kontribuar në transport, në shërbimin e transportit, po ajo pengon qarkullimin, sepse sa më shumë që të qarkullosh ajo taksë 27 lekë për litër që ndodhet në çmimin e naftës, ajo rëndon në operatorët, në kostën e operatorëve të transportit. Dhe nëse të treja këto kushte që ju keni, marrim një rast hipotetik, plotësohen, do të përmirësohet shërbimi i transportit urban në Tiranë? Po patjetër që do të përmirësohet, sepse normalisht do rriten të ardhurat, do kemi një kosto më të përballueshme për operatorët, do kemi një staf më të mirë, sepse do kemi mundësi ekonomike të cilat të rekrutojmë një staf më të specializuar. Mund themi që sot ne jemi një kushtet kur kemi një mungesë të theksuar të stafit, ndoshta kjo vjen edhe nga fakti që ne jemi të pa aftë, le të themi në thojza, për të përballuar ose për të stimuluar ato me një pagë më të mirë. Edhe rritja e të ardhurave pa diskutim që do jetë një stimul për të shërbyer qytetarëve ashtu siç ato kanë të drejtën të marrin shërbimin e tyre.